Të dielën në Bularat, policia zbatoi të gjitha procedurat standarde. Të paktën ky është konkluzioni paraprak i analizës së brendshme në radhët e uniformave blu dhe sidomos në repartin special Renea, që qëlloi mbi Kostandinos Kacifën. Sipas dinamikës së zbardhur për ngjarjen, mësohet se viktima përveç policisë rrugore ka hapur zjarr me breqëria automatiku edhe ndaj forcave shqiponja të policisë së Gjirokastrës, të cilat erdhën në ndihmë përpara se të mbërrinte Renea. Po ashtu mësohet se në vendngjarje forcat speciale kanë bërë fillimisht rigonicionin e zonës, e thënë ndryshe kontrollin e terrenit për vlerësimin e situatës, si dhe një plan operacional për lokalizimin dhe neutralizimin e 35 vjeçarit. Por megjithse Kacifa u lokalizua dhe më herët kishte qelluar në drejtim të punonjësve të policisë rrugore dhe atyre shqiponja, ai për 30 minuta nuk i u bind thirrjeve për dorëzim të negociatorit të Reneas, duke hapur sërish zjarr. Të gjendur në rrezik të vazhdueshëm dhe në kushtet e nevojës ekstreme për mbrojtje, efektivet e Reneas janë kundërpërgjigjur në të njëjtën mënyrë, duke qelluar mbi agresorin. Sipas burimeve për të hedhur poshtë çdo pretendim mbi veprimet e policisë ditën e ngjarjes, Renea duhet të zotërojë edhe një material filmik që parashikohet në protokollet e ndërhyrjes nga forcat speciale në të tilla ngjarje me risk të lartë.